Agjerimi i muajit Ramazan besimtarin e afron me kryusin, e largon nga egoja u rrejtje smira, e motivon për pune vepra të mira të hajrit. Mësimet, vlerë dhe misioni agjerimit janë mëset të nevojshme për shoqrin edhe ashtu të trazuar që po kalon dit jo të mira, me luftre konflikte. Prandaj në këtë natë madhe, në vigjilie të fillimit të këti muajit të madhë, lusim Zotin Gjeleshanu hu që sa me partë të ndalen luftat e konfliktet dhe popuj të jetojnë të qetë në paqë e harmoni. Misioni njeriut në këtë botë nuk është që të krijojë trazira, gjakderdhje, vuajtje shkatrime, por të jetojë me dinitet ashtu siç na ka udhëzuar krijuesi i gjithësisë.